Giorgia Meloni, kryeministra, e cila thotë një jetë e shpëtuar falë kurajos dhe altruizmit të dikujt që ka ndërhyrë menjëherë dhe të ka dërguar edhe duartrokitje, apo jo? Ky ishte një moment shumë i bukur. Po. Them drejtën, nuk e prisja gjë të tillë nga Meloni. Kush ta dërgoi kur e Gëzova shumë kur e pa. Kur e pe postimin? Ta dërgoi dikush apo? Po ma dërgoi vllai im, ma dërgoi vllai im. Tha sa po të postoi edhe Giorgia Meloni, pastaj edhe Edi Rama, më duket, kryeministri i Shqipërisë. Në darkë. U lumturove? Shumë, u lumturova po, shumë. Po mirë, tani kam një pyetje. Ti me fytyrë pse s'na doli? Emri të doli gjithandej, foto nga s'të doli? Jam pak emocionuar, jam pak emocionuar. E ke një çikë me emocion. Elton, ti vetë i shpallur hero tashmë. Të ka marrë dikush nga komuna, nga bashkia atje në Padova? Po, sot në drekë më ka marrë kryetari i bashkisë Padovës dhe më ka organizuar një takim të premten. A të premten do kesh një takim zyrtar atje? Po.